Përshëndetje, jemi këtu për të denoncuar këtë aferë korruptive prej vitesh tashmë. Unë jo më larkë se dje denoncova ministres Kumbaro për këtë katastrofë mjedisore që ka ndodhur sot, pasi ky incinerator ka qykur është vënë punë që nuk punon. Kryeministri tha në atë kohë që do të jetë një atraksion i pastër për Elbasanin, por ky është kthyer në atë një pislik për Elbasanin dhe zonën për rreth. Atë që nuk e bën incineratori prej muaj shtëtër, e ka bërë në orët e para të mëngjesit Gledan Llatja, kryetari i bashkisë, bashkë me administratorin e shoqërisë EcoAlp, për të justifikuar vjedhjet që këtu abuzohet me naftën që incineratori do të dihte dhe për të ulur volumin e plerave siç e shikoni ju.